Fal inteligjencës artificiale është bërë realitet një hartë që parashikon se ku dhe kur mund të shfaqet një vatër e re e koronavirusit. So in order to respond to the Në mënyrë që të marrim masa në nivel lokal kundër pandemisë, ka rëndësi të kuptojmë si përhapet sëmundja dhe me çfarë shpejtësie në një komunitet apo qytet specifik. In a given county or in a given city. Harta digjitale që mund përdoret tani nga publiku nuk pasqyron situatën aktuale të epidemisë, por analizon ritmet e deritanishme të përhapjes virusit. Sa më të errta ngjyrat e hartës, aq më i lartë rreziku që në atë zonë të ketë përhapje më intensive. Këto parashikime janë bërë të mundura fal të dhënave të mbledhura që analizohen nga një algoritëm. Këto dhëna përfshin rastet e infektimeve me COVID dhe vdekjet nga sëmundja, vatrat gjeografike, ritmet e punësimit në komunitet, rregulloret për vënien e maskave, numrin e përditshëm të testeve dhe informata të tjera. Ashtu si me modele të tjera për parashikime, saktësia e parashikimit varet nga saktësia e të dhënave tek të cilat bazohet. Analizimi të dhënave për çdo vend mund kërkojë ditë apo javë të tëra nëse bëhet nga specialist. Por fal inteligjencës artificiale, ky proces për parashikimin e vatrave të pandemisë është përshpejtuar shumë. Studiuesit thonë se edhe pasi të përfundojnë vaksinimet, kjo hartë është e rëndësishme. Si në rastet nëse shfaqet një variant i ri që nuk kontrollohet nga vaksinat ekzistuese, ose nëse arrim në një pikë kur mbrojtja nga vaksina fillon të zbehet, gjë që mund të ndodhë në një moment në të ardhmen pas 12 apo ndoshta pas 18 muajsh. Për momentin harta shërben vetëm për të parashikuar epidemi në Shtetet e Bashkuara, pasi nuk është e lehtë të sigurohen të dhëna të sakta nga vendet të tjera. Studiuesit thonë se kur të mblidhen të dhënat mjaftueshme edhe nga vende të tjera, kjo hartë mund të përshtatet për të parashikuar përhapje shqetësuese e infeksioni për te Shteteve të Bashkuara, duke u bërë një armë tjetër në ndihmë të zyrtarëve të shëndetit publik.